Ambasada franceze në kryeqytet në ndër të viktimave që humbën jetën në Nis të Francës ka ulur flamurin në gjysmështisë. Sulme terroriste në Francë por dhe në shtete të tjera ka bërë që në rrugët e kryeqytetit shqiptar të rritet numri i forcave të policisë, të cilët monitorojnë nga afër situatën. Ora News kreu një vëzhgim në rrugët e Tiranës, ku vihet re një shtim i pranisë së policëve dhe masave të marra prej tyre. Vetë qytetarët shqiptar shprehen se ndjen të rrezikuar nga sulmet terroriste, ashtu si çdo shtet tjetër. Pas ngjarjeve tragjike që ndodhen brëm në Francë, ndiheni të rrezikuar? Normal, ndihemi. Nuk e mendoj asnjë sepse s'na ka ndodhur, por çfarë pret. Edhe po dhe jo në Shqipëri. Si jo? Se jemi popull që flejmë gjumë, edhe se kemi frikë. Po shpresoj prej Zotit që jo. Sot, ata ka një apel drejtuar krerëve të shtetit shqiptar. Çdo njeri do bëj aq sa ka mundësi, në radhë parë edhe qytetarëve është përgjegjësia, por edhe shtetit. Shteti duhet të bëj shumë. Nga sulmi terrorist në Nis të Francës, humbën jetën mbi 80 persona dhe mbi 150 të tjerë mbetën të plagosur.